Në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova është zhvilluar së fundmi një bisedë që ka ngjallur interes të madh mes banorëve dhe publikut. Ludo ka vendosur t'i drejtohet drejt për drejt Limit, duke e pyetur për ndjenjat e tij ndaj Albës dhe për arsyet që e kanë bërë të afrohet me të. Pyetja e tij hapi një diskutim të sinqertë, ku Limi u shpreh se nuk e sheh marrëdhënien me Albën thjesht si diçka të lidhur me të kaluarën apo me simpati sipërfaqësore. Ai sqaroi se ndonse në disa momente i ka thënë asaj se nuk i pëlqen stili i saj apo mendimet që ajo shpreh, ekziston diçka më e thellë që e ka tërhequr dhe që shkon përtej pamjes së jashtme apo qëndrimeve. Ka nisur si një lojë dhe edhe aty po mundohem t'i tregoj se nuk më pëlqen stili yt, nuk më pëlqejnë mendimet e tua, nuk më pëlqen asgjë. Por megjithatë më pëlqen diçka tjetër, u shpreh Limi, duke lënë të kuptohet se afërsia e tij me Albën lidhet me një ndjesi më personale dhe më emocionale. Këto fjalë krijuan kurreshtje dhe diskutime brenda shtëpisë, pasi banorët filluan të analizojnë nëse mes dyshës po lind vërtet një ndjenjë apo nëse bëhet fjalë për një strategji loje.